Ani po thojnë, po thojnë s'ka punë në Kosovë, ka punë sa dush, po veç duhet me gjetë idenë, me ditë çka me bo për marak. Qe, mirë, ë? Se si ta kish idenë, punë ka boll. Qe, e, tana senet i ka Prishtina, po WC publike s'ka dhe ideja jem gjeniale për me hap një WC publike, ja kështu, çmimet pishini, menyja kryesore, po plus bile t'kallzon qysh mu ul, edhe kështu me radhë shumë mirë është, sepse amo kurrë n'jetë s'e kum besu pse muj e fitoj kafshatën e gojës për kësaj pune, bash s'e kisha bo men, a. Po mirë, nuk është keq, kryesorja me nxjerr, do të thotë bukën, s'është me rëndësi çka punon, me rëndësi është Qysh punon? Edhe tash veç me pas myshteri edhe kjo punë bëhet perfekt. Edhe ma shumë njeri po fiton, pse ma shumë fiton për kësaj se me qenë shitore dikun dikun. Pas, o ti djalë, ku për WC-ja që të fash zotë e kalë? Që, që, veç urdhnoni. Jo, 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 këndo. Jo, jo, të lutem, ajde pak një bisedë vogël e kem qëtu. Pse more? Afro, afro. E, ku po do me shku? Po në WC. Po jo dush me pagu, është një herë se tani mundesh me hi patjetër. Qysh, edhe qëto me pagua? Edhe qëto. E di se edhe fëmija më thëshin, gjithçka në Prishtinë kesh me pare. A muj me hi? Mundesh me hi veç e pagun edhe hin. E sa duhet? Po, a ki nevojën, apo don me të bo të madhen a të voglën? Ja, ekspres, apo do. A, ja, ekspreso shkët e do një ekspreso. Dyja të do mi bone. E, dyja të kushtojnë një euro. Qysh për një euro a janë veti? Uji të vje gratis, për shpije, se dhe cent është, po. A ban... Jo, jo, paret një euro. Unë jam plak, jam pensioner, s'kam pare ma shumë, a ban për për 50 cent. Se plasa marova, bas më ka bo që të. A jo, a që po më vje keq, po 50 cent mi veti, e kam që të farë punën e kështu, nuk muj valla, e po, nuk e fitu diçka dhe nuk kam çka baj, jo, jo, Banen pantolla. Po e po. Ma shit ka orë dita, po shka me bo, pare, pare, edhe pak edhe shumë ku t'jesh nevojli duhet me bo. Hajde, pa, ka. Uj, se nashta duhet. Duhet se më dhezet flutra. Valla mirë e pas kena req. Me mundësi, me mundësi, me mundësi. Ishalla, ha gjithmonë pisoj. A ki vaj lesh? Vaj lesh, Po, vaj lesh. Jem tu e rregullu, do të thotë edhe pak jem tu e rregullu, do të thotë e rregulloj. O, o, të pasha hajrin, ha, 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 dol. E, qysh po nihesh? Shkëlqyshëm. O, shka, ku, ku, kur shlirim ma të mas, ku pos, miq ku i ka ra NATO që atëherë. Po qashtë, për, Oha. për qitë punë e kemi hapë këtë farë punë, abdin, për eh. shlirim të qytetarëve, se... Mira, sa duhet? Një euro. Një euro, që. Ha. E pse 95 cent? 95 cent? Po. Që për 5 cent ta musha do ambalazh që tu e ki. Hajt, ditë e mirë. E, po, e, o, ti hoxhë. Hajt, hajt. E, kuponin fiskal, mos deshte me marrë. E, pe që, ku, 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 ku. Ama një meshe po ma lipin, kuponin fiskal? E, kuponin fiskal, ta ma... Që, kuponin fiskal? Pa TVSH, a? A, po harrova, që TVSH-në? Oha. Ta ktheva. Ti më mal shumë. Ani ti më mal shumë kuponin fiskal pa TVSH. Bëre myshteri, bëre myshteri, mirë po hec, nuk është keq. Mirëdita vëlla jem. O mirëdita vëlla. O let, është ai veri për me bë kështu? Që shpreje, po të vje marre kjo shpreje, ti duhet me pas pak kulturë, mu shprej pa malërkëll, Qysh pi thua ashtu, duhet me vetë, a është ai veni për me ba nevojën e madhe? Më fal vllavi jem, ne gabojna, më fal, është ai veni për me ba qysh e pat emrin qaj muti? E, nevoja madhe, nevoja. Okej, në qëtë nevojën e madhe, kam i qimë shtu? Faleminderit shumë. Jo, jo, veç pak, veç pak. Urdhno vllavi jem? A në zona pres sa dush kam komës tani. Po, afro ma knej. Ma knej, ma ne që? Duhet me pagu. Qysh vllavi jem me hangër me pare, me ba me pare, çfarë shteti i hamamit është ky? Shtet që funksionon ligji. Ku ki licencën e mutit? Licencën po mendoj jemi Ku licenca vllavi jem? Ku licenca vllavi jem? Jemi në fillim biznesit dhe aty në shtetin na mundson dikun 2-3 muaj. Po dhe në fillim barkut jem se para ditë se kum po hiç tash pe bëj dhe mo. Dush me pagu. Dush me hi, dush me pagu. Vllavi jem nuk kam më para vllavi jem. A ka mundësi me taknu një kajk? Një çka? Një kajk vllavi jem. Çka u ka thënë? Si, ja më në me daldit vllavi jem, me daldit vllavi jem, me kong vllavi jem, a din? A, po thu një kong? Një kong vllavi jem, po. Po një kong. Hajt, hajt. Nuk kem pare vllavi, a ka mundësi? Hajt ndëgjoj, hajt. Fukara, fukara, unë jem fukara. S'kom as lek moj, as para, unë jem fukara. Urdhno vllavim? Ja, me këtë kongë më vje keq vallaj s'munësh. Bane lirisht në pantolla, më vje keq. Po nuk është edhe vani ma i mirë për me knu ma të mirë kongën. Jo, s'po s'mi mu, është aja s'po ma dhez diqysh. Okej, ta dhezi qysh e ke emrin vllavim? Una? Po. Qysh po më ta merr mendja? Po më emri qysh e ki t'shpisë, qysh ta ka lon nona, baba, po kush ta ka lon? Selim. Selim. Po. Ja man aman aman vëv, o për Selimin aman aman, o ta kënej vesene, po, po. Ishalla i rrok por kur se shkejte, e viti dhon ka 2 euro, e hantik prej kësojna, jepi, jepi. aman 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 vëv, aman aman vëv, Manan, manan, ta mund manan? Aman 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 vëv, aman, o Bravo! E po, tash mundesh me lirisht me bon, tash bile bile i ky dy gratis pe shtëpie. Faleminderit vëlla jem shumë. Pse? Po he. E bona vëlla jem. E bona vëlla jem, jepi manat, sa ti manat, mi dhash manat, si turp. Faleminderit shumë, Zoti dhashtë bereqet. A pe dën, nashta duhet ka çka Po nashta më duhet. Pe shpije. Hajde Faleminderit. E kum zonë mes komve, mustanin. Punë e çuditshme, interesant, ka çka s'ka. Me hy vetë me provu, mos po më sheh kush. Hej, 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 hej. Mi, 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 mirë dita, mala. Mirë ditë. Po, urdhno, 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 hajde, urdhno. Po, hajde një herë, bisedojmë pak tani lëshon ujin. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni zotëri polic, a jeni mirë? E lash radarin atij kolegës e erdha se më kapi nevoja, deshta me plasë është. Në rregull. Mundesh me lëshu ujin, patjetër veç duhesh ta pagush. Qysh mër me pagu pa je normal ti. Na po jem shërbim popullit edhe këtu me pagu. Po edhe kjo shërbim i popullit edhe na jena dalë për popull, dhe si i popull. Je, je, je. Sa ka? Sa ka? E pagun, e pagun. Po e madhja, do thot komplet, pako është 1 euro. Qysh më një euro je në veti ti, me një nevojë të vogël një euro. Ani, 50 cent me ta bo ty a? E rrëk, e rrëk, hajde për kuft. Për Mësi, për na zbrit edhe ju do dënima, dy kështu për na shkruni kishte dhe me kaishi edhe për na aty. Po, mon për 50 cent urdhani. Shikoft, haj. Dhe stan begut e shira sa otin ira vet ove kemë konjakin. A kryte? Edhe pak, edhe pak, veç edhe i tërë. Qysh je ti? Më shqyrë, mërë, më shqyrë se... Polic? Më shqyrë, heshte. Polic? A qështu, qështu ti, ti bën... Pe bajt voglin e kot madhën të e bo. Po dyjat me një, me një punë është. Po dyjat me një punë 50 centa? Që, Jo, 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 50 cent, jo veç një euro, një euro gjithqysh. Një euro Po, po. Si ki, do më tha? A pi shkrun? Ja, s'pi shkruj. Shkruj ja, si, halo, shështë, halo, s'na i ka qitë Nuk jem si na, në, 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 nuk jem si na me shkru, e me ta dhonë tani masanetin, je, ja, që vi i marrë së probleme, ta tjetë atë. Po, po, i marrë, ne. Njera, qysh polic, po t'je marrë, e qysh, ja, ja, më, më, i gore, pse, qysh polic edhe me thonë, 50 cent je një herë, ja si kam, një kam. Leonit me tërë këtë bukuri që është dorë vendore. Ama krejt vendore. Bash vendore. Vetëm 5 minuta. Se mua, motra jeme. Oj ma! Sa the? 233 euro, jo 233 euro?